Javim detun jam, kur Kosov s'ka me parue, edhe në horë me të përmend kam. Drejtan Kosovës, Kosova, kjo tokë e dashi dire e dukagjinasve, ky tempull i bururisë dhe i trimërisë, jeti i lasht i krenarisë dhe i nafisë, zema e shqiptoqashë një Balkanit, Slobodan Miklerovici. E për marë sa i katastrofe të pasoqe, nuk besoj se qëndër e sot të tukë. Në kushin e luftës, nuk e partitur të rokën e Kosovës, me qapu dhe shaj të pashtë. Mataj, shtem, janë shua që dishe të të mbura, dhe më bërën krimët më që jenë zërë, ku në formë të shqiptarë të parë në toto, që jetë parë në trojët e tira atike. E përmëzën shqiptarë të fërë, që të shkëntojë të fare të rokën e lashtë, nga dame, dhe të përmëllohen atë në fëmërën të rinjë, se në slavë. Në të momente vendimtare për fatet e gjithë komi shqiptarë, Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe presidenti Clinton, Anglia, Franca, Gjermania, Turqia dhe gjithë shtetet e tjera që janë në bëjqes. Në NATO janë mund për ka Kosovës Henrike duke sulmuar në ajri kasapin e Balkanit Miloševićin do njemi njës për jetë Shtetet e Bashkuarat Amerikës, presidenti Clinton, NATO. Nëre do kësëve rëmetin e të shmove të lënë për një e bashkin këndarë, rëmetin e linë se dhe tonë të mëri, për një e kom të bashkuarë në një shtetë etnik shqiptarë. Të një desim në forësa tona, se kom shqiptarë nuk do të mëri që të festojnë e shqiptarë. Një ka shatë e Balkanit, dhe të familje që sot i preshin në familje tonë, shumë shpesh, edhe të të mërtjenim për Kosovën dhe njërë Amerike. Unë kam besim që të plotë në patriotin i prajshit, për kërkimi për e për të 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 Organizojmë sot këtë miting në përkrajet mëlezëve, motrave tona të një gjaku që dhuna barbare serbe i shpërnguli nga vatat e të të gjithë dhimën e tyre për...